Zegjine Çaushi. Faleminderit, i nderuar kryetar! Të nderuar kolegë deputetë, Është e papranueshme që në këtë seancë, edhe si çdo herë tjetër, të dëgjojmë të njëjtin fjalor. Jo, nuk ka për falje, por këtu ne jemi pasqyra e atyre qytetarëve me mijëra që na ndjekin nga pas dhe kjo sjellje të vazhdojë kështu në çdo seancë nuk mund të pranohet. Besoj se në grupin tuaj parlamentar keni mjaftueshëm juristë, por edhe një jojurist mund të arrijë ta kuptojë Rregulloren dhe pikërisht nenin 44, pikën 2. Keni kaq shumë seanca që e kërkoni fjalën për procedurë dhe për atë që niset seanca për të rregulluar procesverbalin, por askush nga ju nuk është ngritur të thotë: kjo fjalë e shkruar në procesverbal nuk është shkruar drejt, por jeni marrë vetëm me ofendime për program, për “Diellën” e për çdo gjë tjetër, që ju vetë e keni pasur mundësinë që të arrinit ta dëgjonit atë program dhe ishit ju, të nderuar kolegë deputetë, të cilët e kthyet atë seancë të parë, që ne deputetët e rinj mezi po e prisnim, arritët ta kthenit në një kaos. Kështu që, të lutem, të kthehemi në normalitet, me atë konsensusin e duhur. Gazi patjetër, nuk është se atë sjellje ka Gazi dhe ju të tjerët që si Gazi do të përfundoni. Faleminderit!